Ligësi, femër e ligë në shpirt je. Femër e ligë në shpirt. Ti jo, po ti po ç'bone ti, ngoj të më do. Flet për vete? Kaq je, jo, për ty po flas. Jo, vetëm për ty. Ajo që po ajo që po përshkruan është vetja jote. Për ty, po Ajo që po përshkruan për ty po flas, për ty. Për ty, për ty, për ty unë e kuptoj që ti s'do ta pranosh kurrë në veten tënde se ta kishe kuptuar ça je në këtë moshë je do e kishe ndryshuar. Në këtë moshë je do e kishe ndryshuar, po ta kuptoje ça je. Po ta kuptoje. Ça je do e kishe ndryshuar. Ik, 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 ik. Deri në këtë moshë ti do e kishe ndryshuar e dashur, po je shumë vonë të ndryshosh. Je shumë vonë të ndryshosh. Vazhdo tani merru me të moshës tate, mos u merr me mua. Se je shumë e vogël. Je shumë e vogël në karakter të merresh me mua ti. Je shumë e vogël të merresh me mua ti. Je shumë e vockël. E vockël je. Shumë e vockël. Shumë e vockël je të merresh me mua. Je shumë e vockël të merresh me mua. Do me ty, bytha kësaj edhe gjithë shpinë kundra. Hajde moj ande, hajde moj ande. Sa po përsërita fjalën që the ti, po ja të prit ala. Mos bë, mos trego më atë moj e pa edukat, o e pa edukat. Sa po e the. Atë tregoja kush t'i ka mësu, kush t'i ka mësu. Sa po e the. Këto fjalorit e këto tregoja kush t'i ka mësu. Bravo, fol mbrapa kurrizit tim sa aty e ke vendin. Fol mbrapa kurrizit tim.